Live from Tirana. Live from Tirana. Më është mbushur studio po toja me shumë energji, me shumë pozitivitet, me seks. Shumë elegant, sepse kam tani në studio dy vajza yje. Ina Kolçaku, Joana Anushi, kënaqësi takohemi publikisht tani përballë mikrofonit të Top Albania Radio, se ne jemi gjithkohës në prova bashk, po ka ca gjëra interesante që mos mbesin vetëm mes familjes, kur i thonë se jemi bërë, u bën 6-7 javë tani. Më shumë po ju takojmë ju se sa njerëz të shtëpisë. Kënaqësia është e jona që ta pranuam më një herë ftesën. Po bënim një bisedë me Joanën, ndërkohë që po dëgjonim këngën e fundit që po transmetoj se ç'a dilte, dilte valc. A me si ta ekzekutonim? Në subkonsciencë do unë këtë kam në mend gjithkohës. Ku gjeni një këngë? Ç'a del kjo kënga? Edhe unë ndonjëherë kur them, "Ah, kjo është si jive." E shoh për shembull Litionin që është shumë krenar. Ej, super, goca, juve po kaloni shumë bukur. Unë kam vënë re energjinë tuaj edhe dëshirën për t'ia dalë në një javë jo dhe aq të lehtë, sepse jeni një kombinim ndryshe nga çiftet e tjera, siç mund të jenë çifti tradicional mashkull-femër. Juve jeni dy vajza. Në një çaça. Në një çaça. Ne në fakt gjatë koreografisë bëjmë secila, domethënë unë kam shumë pak momente që bëj atë gjën që mbështese, vetëm një më duket një moment, sepse shumicën e rasteve e kryen Joana rolin mashkullor. Por më shumë në elegancë, gjithmonë elegante dhe duke u dridhur gjithkohës. Nuk mendoj që ka ndonjë partner mashkull që mund të dridhet më shumë se Joana në një çaça, kështu që. Po se edhe për mua është hera e parë që të kërcim një femër dhe normalisht në këtë spektakël dhe më bëj shumë qefi që më dha mua kjo mundësi, kështu që do japim shoqë. Ne jemi vetëm për të parë gjithë puna juaj, po fillimisht dua të bëj edhe një recap të gjithë situatës. Okay. Ina kryesisht me ty kësaj here. Më trego pak për synimet e tua, ambicien tënde kur pranove për të qenë pjesë e Dancing with the Stars dhe si ka ndryshuar dhe a ka ndryshuar ajo gjatë rrugës në këtë moment që jemi mbas 6 javë? Po, kam pas shëndrime shumë të lezeqme. Ftesa e parë ishte që po doja të isha në spektakël për të qenë pjesë e një spektakli, për të ndruar, për të veshur, për të lyer, për të kërcyer, duke ditur që formati im sa vinte dhe bëhej edhe më serioz në televizion, edhe i pash si një mundësi ku nuk do flitej më për dhunën ndaj grave, të drejtat e komunitetit LGBT, racizmin, politikën, po më në fund kishte xixa, ngjyra, skenografi. Nuk hyra për ndonjë ambicie, po isha e sigurt që me fizikun që kisha edhe me aq sa unë mendoja që dija të kërceja, sepse patjetër këtë angjini që nuk është se tipo kërce në klub, që do shkoja gjatë. Nuk kisha ndonjë ambicie. Gjatë konkursit më kriju ambicia. Jo në nivel konkursit të Mirfield duke u krahasuar me të tjerët, po patjetër që doja që të isha pjesë e gjithë spektaklit deri në finalen e madhe. Për mua finalja është fitoria më e madhe, pra konkurrentët që shkojnë në finale janë të gjithë fitues në konceptin tim, nuk është çështja e ngritjes së kupës, pavarësisht që janë shumë para dhe nuk do ishte keq. Eksakt. Kurse në javën e 5 mundrua dhe vitja finale. Çfarë do të bësh gjyqtare tani? Jo. Jo, nuk do të kur të isha në një juri, faktën jo në këtë zhanër. Po tani jo, tani nuk është se kam ambicie as finalen edhe as konkursin. Kursin tani u riktheva në fillimin, në qëllimin fillestar. Për ta shijuar. Që po dua patjetër ta shijoj dhe si kam shijuar këtë javë me Joanën. Nuk përsëritet, ëh. Që... Po, nëse ma lën në gjithë kohën. Eksakt. Nëse ju do ishte mirë. Propozojmë për të qëndruar kështu. Mund ta vazhdoni deri në fund. Po, absolutisht po. Nuk abstenojmë. Me gjithë respektin për Eltionin, patjetër, sepse për shumën tjo nuk do të androja me një partner tjetër. Me një mashkull. Po, me Joanën, po. Edhe mendoj që të ishte shumë interesante. Shumë interesante që ne konkuronim bashk. Dhe mendoj që finalja pasaj po do ishte garantuar. Nga ana tjetër nuk di se si do ndjej Joana me. E kam thënë në intervista të tjera që kam përmend Gjotën dhe kam thënë që në qoftë se produksioni thot duhet të ndroheni me partnerët, okay, unë me Gjotën e kam rinisur këtë rrugtim, kështu që do ta vazhdoj. Por në çonse më jepet kjo gjë në duar, ne kemi bërë gati rumbë. Kemi bërë një rumbë. Më sensuale akoma, më të prekshme me njëra tjetrën. Dua të zbuloj një sekret mbrëm
gjatë provave të paso dobles Xhodës me partnerin e re Jorën. Ti u preke, Joana, u preke, oh, lëshove dhe ca lot. Dhe unë u bëra xhelos. Dhe kisha inë që thoshte mbledhe vetëm çka këto lot. Ua, unë thashë mos na le çaçën, kërceni ne direkt. Ja, ishte një emocion sepse normalisht paso doble është shumë fort e fuqishme. Dhe të shifja Xhodën teksa kërcente, normalisht e pashë po e ndjeta ai shumë, ishte i shumë i përfshir. I përfshir dhe normalisht ndolën ato lotët e gëzimit. Pastaj kur dola unë në skenë me Inën, i thash çaj se të çava. Po se mos edhe Xhoda nuk hodhi kokër loti për ne. Jo, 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 jo. E ka borx loti. Në shfaqje, nesër në transmetim po, direkt. Po bënte tifozlik, bënte tifozlik kur kërcenin ne. Po bën tifozlik për të dy se jemi shumë afër dhe e shoh që dhe Inën si artiste e vlerëson jashtëzakonisht shumë pa. Dhe ju bë shumë qefi që rash me Inën dhe thoshta, e po shqyr jetër me Inën, nuk e vetë i tjetër. Të unë e ka... Jo, jo, te eni kisha përgatitur vetë në ashtë, okej, okay, do kemi e një shion, po kam e një shion, dhe vëj që... Nën pik! Nën pik! Dhe jetë a vjetën! E, do rikthehemi pas pak me gocat, ishit shumë të këndshme deri tani, po kemi akoma për të folur për Dancing with the Stars, dhe jo vetëm, pas publicitetit. Jemi përsëri bashkë me Ina Kolçakun dhe Joanën, partneret më të reja, çifti më i ri në Dancing with the Stars. Nesër do të shikoni për gjithë ju që e keni humbur episodin e shkuar, çiftet e reja në skenë, disiplinat që ato do të performojnë. Personalisht mendoj që ka qenë nga javët më shkatruese për të merruse. Po, për të shkatruar atë që kishe ndërtuar dhe për ndërtuar dhe një gjë tjetër nga fillimi. Ndërkohë, Ina, dua të fokusohem pak te ty. Çfarë ke ti nga vajzat VIP, sikurse po thoje pak më parë, që me futjen, me angazhimin tënd në Dancing with the Stars dhe pe çfarë ofroi aty, çfarë kishte si thua? Çka ka mundik më të fort pak po. Më shumë. Okej, okay, unë mendoj që patjetër që pesha e trupit dhe trupi është një nga pikat e mia më të forta, edhe pse injorohet, domethënë në sensin që, okay, kjo padijeshka është shumë e vështirë, po ti e bën se ke këtë fizikun. Jo, sepse padijeshka do teknikë dhe ka gjithë ato rreziqet e veta që merren përsipër dhe që të ekzekutohet siç duhet, ose si nuk duhet. Pra duhet të gabosh teknikën e padijeshkës, dhe është njësoj si ti thuash një këngëtare që ka zë që ti e ke zërin, kështu që unë nuk po t'jap 6 pik, po ke këngëtarja që nuk ka zë, po jap 10 pik për stimul. Edhe ti thua, "Okej, okay, pse kam të trupin, unë nuk kam një trup tjetër që të kem." Po, stimulohesh apo? Po, që do të thotë që pikat e mia të forta, që janë vërtet pikat forta, dhe që patjetër më favorizojnë për të bërë disa gjëra më lehtë se konkurrentët e tjerë, nuk më janë vlerësuar ato gjërat që kam bërë më lehtë dhe janë kthyer edhe në pikat e mia më të dobta në këtë konkurs, duke marë për e mirë qënë që po kjo e ka kolaj këtë televizion, kjo e ka kolaj këtë gjinin, kjo e ka kolaj këtë dhe këtë dhe këtë dhe këtë dhe këtë dhe ditesh e treta nga fundi. Joana, ti si mendon, cila është pika e fort në garën e kërcimit për Inën? Për Inën është trupi, si që diskutoj, por edhe... Me këtë që kërcim, do. Me këtë që kërcim. Këtë javë. Jo, unë e kam djekur Inën dhe jashtëzakonisht është shumë e kapshme, është keqi, duhet t'jesh gjithmonë keqi në të mësuar. Dhe është me vërtet shumë keqi dhe e përgëzoj shumë se këtë javë është stravacuar shumë. Publikisht e them këtë gjë, por mendoj që edhe pika tjetër e fortë e Inës është dhe interpretimi që futet në gjendje dhe gjithmonë është aty në dje ishte në backstage dhe më thoshte jeta se mos këndon, nëse mos këndon. Por janë disa këngë që nuk e dëgjoj. Stop the music. Kur ka pas çaçën në Joana, please don't stop the music. e këndon të gjithë kohës në prova gjenerale, në të dyja provat që ne bëjmë, edhe ka dhe një moment në skenë. Edhe hapëm dje ka stile, po që është shumë e vështirë që një këngë që ty të pëlqen e kërcen e etj, mos ta këndosh, pavarësisht që dim të themi publikut që kjo kënga që kemi këtë javë nuk e di, duhet ta këndoj se e di çfarë këngë. Por do mundohem që jo, fokusi. Lëre publikun të këndoj. Fokusi im është Ina këtë javë dhe dua që të dali dhe pse jo mos ta marrë të 40 pikshin se jemi dy femra e gjithë to yje. Gjithë bjonde. Nuk e di do vetë s'ka bova. Tre femra në juri. Tu e kërku si gjynaf, e kupton? Na jep. Për solidaritet, femra.
Po, ku ka solidaritet? Jo, s'ka fare. Ina, si që është formula e kësaj gare, javë pas jave skualifikohet një personazh. Nuk po them sa më larg qoftë ajo ditë, por nëse kur të vi momenti, për çfarë do të vinte më shumë keq? Çfarë do të mungojë nga dancing? Do mungojë gjithë rutina. Çfarë do thoje u shpëtova? Jo, u shpëtova do thosha për gjithë gjën, sepse un kam takuar timat pas 2 muajsh dje. Edhe kam shumë pak kohë për të bërë gjëra sepse jam gjithmonë shumë e lodhur, kam nevojë për gjumë. Provat po bëhen në orar të zgjatur, edhe pse balerinat nuk paguhen ekstra. Kështu që faleminderit. Ajo që do më vinte shumë keq do të ishte gjithë rutina që kam ndërtuar, sepse tashmë un jam mësuar që do zgjohem, do ha, do shkoj në prova. Pra gjithë kjo gjëja do më duhet të rikthehem në një jetë tjetër pak a shumë dhe do më mungoj. Ashtu siç më mungojnë sot çuditërisht provat në grup, edhe si grupi. Do të thonë duket si ndër keqe. Se unë jeni kemi qenë në grup. Mua më mungon. Në të njëjtin grup. Se kjo është grupi. Unë jam ana tjetër. Kjo është ata që smeritonin fitoren. Se si e morën ata fitoren tavolinë? Ja, po, e morën tani atë që e morën, por ne shkëlqyem. Edhe ti jeni te pjesa jote shkëlqeve, nuk ishte keq. Jo. Ke krijuar idenë kësaj vajze së ftohtë, të ashpër hera-herës, që nuk të fal. A ke një anë tënden të butë që njerëzit nuk ta njohin? Un për të falur me gjithë shpirtin fal të gjithë. Thjesht mbaj një qëndrim për sa i përket distancës që duhet të ketë në jetën time. Po, i fal me gjithë zemër, nuk është se nuk mbaj mëri si person. Jam e ndjeshme kur nuk më shohin dhe të gjitha veprimet që bëj, reagimet kanë ndjeshmëri të lartë, edhe pse nuk duken shumë emocionale, sepse emocionale duhet që dhe ta shprehësh pak me fjalë. Po që un jam njëri i veprave. Për ashpër, jam ashpër. Jam. Cila është fjala më e ëmbël që përdorën në përditshmëri? Jeta, o jeta. Beba, beba. Bashk kemi beba tani. Okej. Okay. Jo, këto shpirt zemër i përdor me njerëzit, i përdorsh shumë qetësisht, por edhe me partnerin nuk është se jam më e ëmbla në botë. Për sa i përket fjalëve. Pastaj, për sa i përket veprimeve, jam shumë e ëmbël. Me gjeste je ëmbël? Po, me fjalë hesht. Çfarë nuk toleron dot tek njerëzit? Mos mirënjohjen. A ke hal në sy? Mos mirënjohjen, në fakt Jungu ka një teori që tre gjërat që ti nuk duron dot e njerëzit, dikur i ke bërë dhe kanë qenë aq traumatike për ty sa tani janë hija jote, që teoria e hijes. Dhe unë ja kam kërkuar vetes këtë me ngulm që ta gjej kush ka qenë momenti im mos mirënjohës, që mua më është bërë kaq panik, po si duket e kam bllokuar aq shumë sa nuk dua ta kujtoj fare. Po unë mendoj që mos mirënjohësit dhe oportunistët, nga oportunistët që përpasoj janë dhe mos mirënjohës, mund të të gjejë çdo e keqe e pa imagjinueshme. Dhe e papritur. E papritur se ti nuk mund mendosh aq mrapsht. Sunon mendosh si një oportunist kur nuk je, kështu ti nuk e pret fare. Çfarë nuk tolerojnë dot njerëzit aty? Njerëzit mua më paragjykojnë, edhe njerëzit sidomos mas daljeve televizive. Unë e shikoj që shumë njerëz kur ulen tavolinë me mua për të parë ndjehen si në panel, edhe thjesht më sulmojnë. Edhe unë nuk dua të zihem, e kupton? Edhe vin me atë paragjykimin e tyre dhe mendoj që po të çlirohen, edhe thjesht bëjnë një bisedë normale dhe të më njohin mua siç janë, do të shohin që nuk po bëhet fjalë për dhunën ndaj grave dhe unë nuk jam aq e egër. Ose nuk po bëhet fjalë për shkelje drejtave të njeriu dhe ai ish imazhi që kanë parë, edhe unë do të jem aq e egër. Unë jam shumë ndershme, shumë korrekte në marrëdhënie. Dhe jam një njeri që nuk të bëj keq dhe nëse ka mundësi bëj mirë. Nuk futem shumë, nuk jam njëri shumë i futur, shumë i ngjitur. Më duket shumë fake, jo, nuk bëj komplimenta kot. Kur veshja jote është e shëmtuar, nuk mund të them që veshja jote është shumë e bukur, ti është hesht. Po ndërkohë, nuk të them as që është e shëmtuar, domthonë nuk ta them që është e bukur. Dhe jam një njeri që nëse ti je një nga njerëzit që un komunikoj, un të kam qef. Okay. Qoftë se nuk të kam qef, nuk kam komunikim. Me Joanën për shembull, cila ka qenë mosmarrveshja më e madhe gjatë kësaj jave? Keni patur një moment që keni ngritur tonet ndoshta?
Tonet jo, nuk Tonet jo, sepse nga që Eltioni është shumë agresiv në prova. Edhe ku e ku, thua ti? Joana është munduar ta dramatizoj shumë. E bëri pati momentin me tim dhe është treguar shumë e mirë me mua. Një moment tensioni ka qenë kur ne na u desh të dronim një pjesë të koreografisë. Unë stresova, Joana nga ana tjetër donte ta dramatizonte që të më qetësonte mua, po ndërkohë brenda vetes ishte shqetësuar për mua, për veten, për performancën. Dhe kjo ka qenë si një moment tensioni, le të themi, po pa ngritje zëri, pa debat. Jo, nuk kemi qenë shumë në paqe me njëra tjetrën. Dhe shumë të lumtura. Kënaqësi të dëgjosh këto fjalë, sepse nuk kanë qenë si rallë herë. Pra, nuk kanë qenë të shpeshta këto marrëdhënie në çiftet e reja që janë krijuar. Jo, jam shumë e kënaqur me Inën dhe trajtimi që më ka bërë, edhe që mund të më kenë bërë më afër se ç'duhet, se normalisht një javë që punojmë bashkë, nuk është se kishim, siç mund të them unë me Xhodon ose me Toke, Nina, por jo, nuk ke prisja, por dhe e prisja, sepse Nina e kam, dhe në fillim fare kur jemi takuar për të parë se kush do jetë në Dancing with the Stars, kam thënë, okay, prit, Nina është njëri me këmë tokë dhe shumë e zgjuar. Këto të ta di publiko dhe të gjithë konkurentët që Ina shumë e zgjuar, nuk jo ale marë që ta dini. Këto të ta dini. Po ne pëlqeshim para. Dhe me thonë me Irgenin, me Gjotën, si që njëtë publikisht, kemi një marrëdhënie shumë të mirë, nuk kemi të afër, pra nuk është të dalin për dreka, për darka, për kafe, po kemi një respekt shumë reciprok për njëri tjetrin, edhe madje kur më ka parë ishte shumë i lumtur, vata një njëri normal ajte të lani. Edhe përpasoj edhe me Joanën, kemi qenë afër, nuk është se nuk kemi qenë afër. Madje fakti më i bukur ishte që një ditë para prova gjenerale na ushtën që do ndryshon kemi ndryshimin e çifteve. Dhe un kam qenë poshtë në garderobë dhe kam thënë, un do bi me Inën dhe kjo gjë nuk luhet, e kuptoni? E ndjeja, kisha një ndjesi. Dhe të nesërmen, kryetari thotë, Ina, të dua me të një të gjini. Dhe i thash, hajde të lali. Me zi po presë dhe unë, edhe pse kam parë disa prova, juve jeni vërtet shumë energjike, e dominoni njëra tjetrën, her tjetra. Edhe do jetë një nga momentet më spektakulare të programit. Të shpresojmë. Imagjino të arroj koreografin, unë janë. Imagjinoj. E keni këngën edhe shumë ritmike, shumë energjike. Pas publicitetit do rikthehemi me pjesën e fundit. Kemi edhe 2-3 gjëra të fundit për të thënë. Pikante. Pikante, fix. Jemi rikthyer në live from Tirana me dy vajzat, Ina Kolçaku dhe Joana. Tani Ina, dua të më tregosh, je vizionare, do ta planifikosh jetën tënde, e shikon si thua të ardhmen apo jeton momentin? Edhe nuk e di ç'do bëhet. Kam menduar që jam njëri që i llogaris shumë gjërat, sepse jam një njëri që mbaj marrëdhënie konstante me njerëzit. Sepse siç thash, e kam shumë të vështirë kur i pëlqej njerëzit, i pëlqej vërtet, edhe nuk është se fut shumë njerëz të rinj në jetën time, kam të vështirë. Ama kur i pëlqej në takimin e parë. Dhe di gjatë, domethënë që me këtë njeri unë rri mirë. Për shumë edhe në takimin tonë pare, kam ditur që me ty rri mirë. Para 100 vjetës. Po, dhe me thënë, është ajo ndjesia që me ti me një njeri rri mirë, që pavarësisht nuk i hynë shumë detajeve të jetës, të karakterit, e tjerë, tjerë, po ato momente edhe, që ka dëmbash. Edhe umori zi është i këndshëm me këtë njeri unë, edhe kjo gjë është e këndshëm me këtë njeri unë. Nuk je e keq kuptuar në asë një moment. Jo, se nuk e marrë. Një harë kohorë prej 5 vitesh, ku është e veten? Tani të por. Unë jam njeriu i fillimeve nga e para, shumë sukseshëm. Jam një njeri që gjithmonë kam guxuar të bëj të gjitha gjërat që dua, që ndoshta parë nga larg mund të duket jo stabil, po parë nga brenda është të jetuar intensivisht të jetës time të asaj që dua unë të bëj. Pra kjo ka një lloj jo koherente, se unë jam personazh goxha koherent, ka një lloj jo koherente me atë që unë mendoj që jam dhe me atë që bëj zakonisht. Për sa i përket financave, po jam shumë larg pamse. Pra ka një pjesë shumë strikte të jetës time që e dua sigurinë. Mm-hmm. Dhe pjesën tjetër pastaj mund ta filloj gjithmonë nga e para dhe nuk kam frikë. Përkundrazi, më eksiton shumë ai fillim i ri dhe ti tregoj edhe një herë vetes që un mund ta bëj, mund ta filloj tani siç jemi, mund të shkoj diku pa emrin që kam etj etj kontakte, se më rëndësishme janë kontaktet, se leje emrin, dhe emrin e ke se ke varet se ti je trendi. Pa kontaktet, pa gjërat, unë e di shumë mirë që doja dal brenda një viti gjys, dy, do jetoj shumë mirë.
Kështu që këtë siguri e kam fituar vetëm nga eksperjenca e të rifilluarit, që duket jo stabil, po në atë është stabil për stabilitetin tim emocional, psikologjik edhe asaj që un jam. Me që ju riktheve financave, edhe në një intervistë që un kam bërë search edhe më ka dal, ke folur dhe ke thënë që je lekiste. Ja materialiste. Materialiste, nuk janë nga ata që mendojnë që lumturia nuk vjen pa para. Po, e vërtet. Ne jetojmë në një botë materiale dhe sa më shpejt ta pranojmë që për të jetuar mirë ti duhet të shpenzosh gjithmonë. Patjetër që ti do duash që të jetosh mirë. Dhe unë mendoj që secili ti bëhet qefi për motrën, vllajin, mamin, babin, kur rritet në punë, kur rritet rroga, kur ndryshon pozicion për veten e vet, kurse te të tjerët koncepti është pak më ndryshe, nuk të vjen dhe aq mirë. Por nëse gjithë të mira do ja jepje po këtij personi që po paragjykon në thonjza ose që gjykon të tjerët, patjetër që do t'i donte, do krenohej, edhe do donte që të vazhdonte para. Kështu që thellë ne të gjithë jemi, por ideja është që Shqipëria ka ca fjalë të trashëguara që asnjëri nuk ja di kuptimin e vërtet, por që thjesht paragjykohen vetëm kur ti dëgjon fjalën. Për shembull, ky është një person arrogant. Unë vdes për njerëzit arrogant. Mua nuk më bezdisin njerëzit arrogant. Dhe vetëm se fjala arrogancë ndoshta mund të ketë një konotacion negativ. Ti nuk i hyn fare se çfarë përfaqëson një njerëz arrogant, sepse një njerëz arrogant ka arritur deri në këtë pikë që ta kthen ty përgjigjen arrogante ti etj. Unë këto paragjykime nuk i kam bërë, të paktën pasi jam rritur, se normalisht i kam bërë kur kam qenë më vogël. Pasi jam rritur, jam zhvilluar. Kur ke studiuar dhe i ke parë se si janë vërtet. Jam zhvilluar dhe kam thënë që po, unë e pranoj një njerëz me gjithë karakterin që ka, sepse në çfarëdo lloj karakteristike që është formosur, ka bukurinë vet dhe ka gjën e vet. Ka shumë karakteristika që paragjykohen, terma që paragjykohen që unë vdes ti shoh ke njerëzit. Joana, që është pak jam shumë dakord te parkolse. Jemi në fund dua. Këtë e qan thot kjo, po çofim çat për fol me kjo. Atë kisha mendje të çato me fundri. E di që shumë e kemi bezdi të përmendim një emër, por tani me shpejtësinë e rufes. Kush e meriton deri në këtë moment kupën e Dancing with the Stars? Ma thua një emër. Po unë, pse të kam thënë një emër? Joana. Joana, ne ke vënë pozicion shumë vështirë. Deri tani, më thon deri par dje, pa par prova gjenerale, mund ta kisha një emër. Dje më rëzuan gjitha, kështu që nuk kam asnjë. E ka me mua, ka për mua. Kjo është për ty. Goca, ishit shumë simpatike dhe faleminderit shumë që erdhët këtë paraditën Top Albania Radio. Kënaqja shumë me ty, jeni, ke një zë super. I love your voice. Edhe kupën e dua. Edhe unë e dua për flokësht e mbas emisionit. Ti për trupin, unë për zërin. Danko dhe mbyllim, ikëm. Ritakojeni nesër me Albanën e fundit që ju përshëndesim. Rock this party, cha-cha, është dhe kjo. Cha-cha, në kën. Një cha-cha. Bob Sinclair, mirë të gjofshim, kalofshim, sa më bukur orë në vazhdim në shoqërinë të Top Albania Radios.